Veta, por. Te puna edhe te shoqnia seriozisht ka njerë duhet me mbyllë sytë edhe vesht, mos me ndëgju dhe mos me pa. Është mirë ka njerë se njerëz në afekte të ndryshme, në situata të ndryshme, mundet me bo diçka jo qëllimshëm që me të lëndu. Edhe duhet me e kuptu edhe që sens, edhe na jemi, si shqiptar jemi tipa pak ma temperament, edhe nuk e, ja morim direkt, një sen keq me bo, direkt ja morim për të keq pa e diskutu hiç me të. Amo na e dim kush e bën keq me qëllim edhe kush e bën pa Vallaj, qëllim. në këtë sodit problem Valla, është me po, ditë unë pasha Zotin. Unë kom pas koleg shumë lloje lloje koleg. Po, Kom nëpër pas asi koleg që e gjujke pi kornerit me të prek Qyre ty në këto. për puna, Aj, ti në aspektin profesional, Po, ka pra. intriga që tu se na të nejtna, që tu se na të vol ka intriga, në aspektin profesional. Gjithka, në këtë botër është kjo për me mujtë me u gradu ti si person pak ma nalt. Na luftojmë për pozita. Na nuk luftojmë për me kriju një respekt edhe një autoritet profesional. Na jetojmë për pozita, për grada. Që kjo është ajo që na stopon neve Valla, sa për me për ditë me grada, respektu. I unë forti e nesër e han lu të punën. butën, kështu tamam ma popullore, s'ka ku gjë të keqe nëse unë kam ambicie me mri një pozit pse mos me punu gjatë rrugës. A di unë kur e kam një qëllim, unë veç i jana, veç që shto, shkoj te kati ma i nalt. Veç që shto, a di një njërim edhe mri, po pa e dëmtu Ama askend. tash ti po fol që në mënyrën I forti e tënde han të personale. butën. Ama nëse e Është kqyrim në ligj i jetës. aspektin që sot funksionojnë punat, sidomos privati, që sot funksionojnë, njerëzit janë në gjendje lloj-lloj fjalë që tu rrin me ty, është në rregull, del pe ti e shkon me një tavolinë tjetër, ty të qet shumë poshtë. Shonet, Pa po ju thonë. kanë që ata tavolina duhet me ditë kush o ka të thot mëre. Po krejt janë qashtu. Është i njëjti sistem në aspektin profesional. Ti Ronald, ti Ronald. Ronaldo, S'ka lidhje, Ronaldo. S'ka lidhje. Ronaldo se kampionati botëror, kështu që mire. E ku pa Unë, emrin për e shembull, vështirë Rolandi? Puna në tavolinë, edhe vjen Agnesën, unë për shembull e ngja Agnesën, edhe më thot kështu kështu kështu, kështu kështu Dafina, unë e di sakt çka menon Agnesa ose çka menon Albana, apo kupton? Si na krejt tash nështë me ditë sakt kush çka Apo den- flet. Po në Të punë profesionale, unë, intrigat mua, janë prezente. Bila prezente. ata në tavolinë që bojnë intriga, unë jam shumë e keqe. Po. Besom, unë në tavolinë jam shumë e keqe, Ai unë i që thona fol krejt për punë dikon e Ja keq, nis, ai ja edhe nis për mu ty marrë me fol. intriganta, nas mujna mi dal në fund. Jo, veç i thon, unë në tavolinë me mu ja. Ai le del ka don të unë. Në profesoreshi s'ka, se unë edhe e ngja. aktore, edhe ti e din.